Mëngjesi miq të dashur, startojmë një ditë re në ekranin e Ora News, një mëngjes juaj dhe joni, së bashku me Segafredo, për të zgjuar dhe për të qenë të kthjellët në këto dorë të drejtë për drejta transmetimi deri në orën 9. Vim në studio, natyrisht jemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë, kemi sugjeruar në fakt aq sa kemi mundur nëpërmjet shtëpive botuese libra, sepse duam të jem pjesë e valixheve tuaja të pushimeve në këtë verë. Dhe natyrshëm mundohemi që të gjejmë edhe shijen tuaj duke sugjeruar drejt apo jo. Jemi me zotin Xhevaj Rilleçi nga shtëpia botuese Wegen, është botues, merret me natyrshëm shtëpisë e të gjithë le të themi familjes librit. Profesor Xhevaj, mirë ngjesh, faleminderit. Mirë se erdhe. Mirë ngjeshi. Libri është gjithmonë pjesë e rekomandimeve të verës, sepse orët e gjata, nëse zlonë e tjera tjera, jo thjesht pjesa elektronike e celularve, apo kontakti me bisedën, me ujnë e tjera, po është dhe kontakti për të lexuar diçka. Megjithatë, ç'a lidhje ka midis librit dhe entuziazmit? Më ke ngacmuar në një pikë të dobët. Sepse se dobët? Se këtë duam më verë, entuziazmi është temeli i gjithçkaje. Përfitironi pak, kur vjen një qeveri e re, a nuk ka entuziazm? Shumë entuziazëm. Në momentin e parë ka fjalën. Në momentin e parë, janë si dhëndri i ri. Po. Bën namin. Kurse pastaj, bjen, u bjen bateritë qeverive, u bjen bateritë njerëzve, të gjitha kështu me radhë. Si punë e mjaltit. Pra, ajo është, aty është problemi. Tani, unë këtë punë në entuziazmit dhe të librit duhet ta filloj me një histori të vogël. Dhe aty gjendet gjithë tharmi i asaj që bëhet gjatë verës. Për shembull. Ja, një burr i shquar diku këtej poshtë nga Myzekeja, me emrin Sham Bardhok, ecën në rrugës me kaloshin. Kishte bërë pazar të mirë, kishte edhe kalin e mirë, kishte edhe njeriu që ngiste karrocën, kaloshinën. Dhe i thot atij, shiko, po frym pak erë, ka rrezik të ftohemi, bëk ka tot këtu në kaloshin. I thot atij karrocieri. Edhe duke ikur, e durojnë atë ftotin, mbulojnë, regulojnë, dhe kur ven në sarajet e Sham Bardhokut në Myzeqe, ngjiten lartë në odë, dhe befas nuk ishe më ftot. S'kishte nevoj të mbuloj, dhe s'kishte nevoj të qonë të dru njerëzve që doni të ngroheshin. A nuk ndodhë kështu me qeverit e reja? Që gjatë rrugës premtojnë dhe pastaj kur hyjnë në zyrat e tyre ngrohen? Po, po dikush mund të pyesi, mirë zoti Xhevaj, çfarë lidhje ka kjo me librin dhe entuziazmin? Me librin, bukuri, dhe me entuziazmin, këto kanë, kur udhutojmë, ne jemi shumë entuziast. Kur mrim në pikën e duhur, ne s'kemi me entuziazm, ka rënë baterit, ka filluar lufta kundër entuziazmin. Pasit ka ardhur fatura e parë. Dhe këta janë shtatë vrasësit e të mërshëm të entuziazmin. Vrasësi i parë i entuziazmit është apatia. Ti rehatojsh dhe bëhesh i ngeshëm, bëhesh pijen rehat dhe je kështu i qetë tani edhe s'ka më si ty, ose të pëlqen karrige e madhe, ose diçka e tillë. Atëherë ka një antidot. E gjithë kjo apati kërkon gjallëri. Në qoftë se ti nuk e ke gjallërin, duhet ta gjesh dhe mund të rrëfejnë këtë gjallëri edhe për jetën, libra. Ja të gjithë. Është një opcion... John Green i famshëm, me duke kërkuar Alaskën, që njerëzit befa se ngatërojnë Alaskën me gadishullin e Alaskës në Amerikë. Jo, është emri njeriu, emri një vajze, që në fund të fundit pëson atë që kam pësuar edhe personajët e tjerë të Greenit, tek duke faj në yjetan, edhe një kosisht dhe duke kërkuar Alaskën, e ke aty dhe qytet e letre. Të tre këto romane, janë romane plazhi, janë romane për të pushuar. Okej, me që më dole në shtek. Dakord, më the pikërisht e kjo John Green. Kjo është shpreha shumë interesante. Kush janë romane plazhi? A, romane plazhi. Qiko, romane plazhi, për mendimin tim, janë romanet që nuk janë lufta e paqja, nuk janë idioti, nuk janë format tjera të rënda, ngarkesa të rënda, jo të rënda për të lexuar. Ngarkesa të rënda të cilat ti nuk mund t'i suportosh, t'i mbash atë peshë, ti ke vajtur për të kaluar një kohë të lirë. Dhe historit e shkurtra, të shkurra bukur, dhe tërheqse, ty të mbaj në tiro, për 2-3 ditë ti mbaron punë me to. Atere, kush është me rënë të rishë 10 ditë me idiotin, apo me luftën e paqen, po them, klasikët, po ka, sigurisht ka dhe libra tjerë shumë të mirë. Apo me libra që sa përbotohen tani janë 700 faqë.
Pra nuk kanë lidhje me entuziasme, nëse bëhen këto zjedhje, po themi, pak të rënda. Kështë që prandaj duhet jemi të kujdesshëm. Të kujdesshëm që ta ruajmë tonin, ta kemi të lartë, ta gjallërojmë vete në përmjet tyre. Dhe në midis ne kemi kohë që të vrapojmë, ose të notojmë, ose të ecim, ose të bëjmë një diskutim shoqëror në mes të hijeve aty ku kalojmë. Apo në mal, lartë, një gjiro në bulevardin Malor, po themi, ose diku tjetër. Këto janë... Romanet e plashit. Romanet e plazhit, ta shkifuetur romanet e plazhit. Lita. Jo, thjesht, pjesa me vështirë, zoti Gjevajrish, është zgjedhja. Naturisht, pushimet janë, paketat janë, tashme nuk janë në 15 ditë, njerëzit i zgjedhin 7 deri në 10 ditë e tjera e tjera. 7 deri 10 ditë, ai nuk mund të marim shumë se 2 libra. Dy the mund, më shumë se një, pak minimalisht dhe marri një liber për ta zauruar. Ajo nuk marri dhe Shqipëria dhe qështja lindjes. Ajo është pasaj të bësh pushime me shënime? Jo, s'ka nevojt me shënime. Po këshu i bje? Sepse, ja, të lutem, asë njeri nuk e di që ushtarë shqiptari ishin ata që mbrojtën Korfuzin. Ka qëko? Dhe ti mëson aty si ishte organizuar e gjithë kjo. Pra ka histori për është shëllet. Dhe mëson nga një autor që nuk është historian klasik. Mirë, po ka një brande zusisht të profilizuar. Jo, gjithë mund t'jen historian. Mirë atere, le të lezojnë Putinin. Se s'ka asë gjithë keqe. Po, biografinë e ti e kam lezuar. Biografinë, cari, iri, tani. Një plajsh. Në plajsh e ke lezuar. Po, biografinë e Putinit. Shumë interesant. Shumë bukur. Biografie e Putinit e shumë interesante. Ose të lezojnë biografinë që ne e botojmë tani. Biografinë e Putinit. Biografinë e Berlusconit. Që është një antidoti mrekullueshëm për të shëruar vete njerë. Nga ata vrasës të entuziasmit që na prishin punë. Ata, sepse edhe serioziteti është një nga vrasësit. Serioziteti, ky serioziteti, mere Robert Schumani. Të lutem shumë. Robert Schumani është një shërus edhe i kryeministrave, është një shërus edhe i ministrave, është një shërus edhe i një çdo politikani, është një shërus i çdo njeriu. Sepse unë nuk kam qef fare që njerëzit të kategorizohen e njerëz të zakonshëm, si që kanë qef këta tanët të quajnë çdo ditë dhe çdo orë dhe çdo minutë, dhe njerëz të jashtë zakonshëm. Po, të jashtë zakonshëm nuk e thonë, po e nënkuptojnë. Dhe kush nënkuptojt është më keq. E si punë e fustanit, ajo që nënkuptojt. Ajo mbulon gjithçka edhe ti bën, je i kuriozuar, je tërë kërshërit, vesh atje ku duhet. Zgjedhja është pikërisht e vështirë për njerëz vërtetë, se për të marrë botime ka pafund. Sigurisht. Përkthime ka shumë dhe të detyrohesh dhe të kufizohesh të marrësh vetëm një. Do të bësh një zgjedhje shumë perfekte. Ja, prandaj thash duhet të marrësh dy, se një mund ta lësh në rrugë sipër. Dhe mund t'i alternosh apo jo, që të jem pak të ndryshme ndoshta nga njëri tjetri. Ja, un po shoh këtë i pathyesh për shkakun. Shumë në plazh. Në plazh ti mund të diskutosh për thënjet e famshme të Enzo Ferrarit, që është libri Enzo Ferrari me fjalët e tij. I dyti është i pari humbësve. Në jetë, asë ndodhë kështu. Atere u shërove nga serioziteti shtirë, nga i vrasës i të mërshëm. Po mi dikush mund të thotë, që ka unë aqë ditë pushime kam zdo vete të fusë truri në provë, po duhet të lexoj një roman të qetë me një ngjarje, me një subjekt dhe kaqë. Jo, mund të zdojtë delikat e bukura të Skënderusit. E imja ishte këmë. Bëjmë biset, profesor, zgjedhja është me të vërtet e vështirë dhe kryesisht njerëzit turen pas përkthimeve apo ngjarjeve dhe subjekteve që kanë bërë, ndoshta edhe në romanin e në linjën e botimeve të John Greenit. Po pse jo, edhe të Gail Forman. Edhe të Gail Forman. Ka shumë autor të huaj. Libri, nëse do të qëndrosh, dhe libri tjetër që ku është ajo, që është pjesa e dytë e ati i libri të parë, janë të mamë romane plashe. Romane që lezojnë me ëndje. Po varet dhe nga mosha për zjedhja që dhe thot një moshët saktuar me reshe prior ndoshta të John Green dhe një mosh tjetër disi më rritur bë një zjedhje pak më të sofistikuar. Po, është edhe kjo. Më të rriturit, atere në plashe duhet marim biografit. Po pra, kërësisht, do me thënë, a i lezojnë si profesionist. Të rrit, adolescentët, po themi dhe studentët, mund marim romanet që kanë subjekt aktiv dhe që i gjallërojnë, e rrisin tonin, bëjnë një gjë që është vërtet për të lakmuar. Sepse ajo ritmi i librit, temporitmi i librit, esën përkra me gjallërin që ka mosha. Natyrisht, një moshe të thyër do t'i pëlqente të meditonte bashkë me Shumanin, duke esër me ta, sigurisht. Ose me Berlusconin, ose me carin e ri të Kremlinit, me Putin, apo me shumë figurat tjera, se mos haroni,
biografitë letrare, biografitë e letrarizuara sot në botë janë Churchill-i për shembull. Keni botuar në ndër. Pak më parë. Dhe duhet të thënë që këto janë në mod, jo vetëm për të sjellë vëmendjen e tjerëve ndaj teje apo ndaj atij problemi që ke ti, por për të sjellë në kujtesë diçka të rëndësishme në jetë, sepse të gjithëve na ndodhin këto. Ato që u ndodhin atyre, edhe atyre që Edi Rama, për shembull, ka qejf të quaj njerëz të zakonshëm. Njerëz të zakonshëm. Çto më thënë? Pse je i zakonshëm ti? Apo ti? Pse jeni të zakonshëm? Apo unë? Kushdo nga ne? Secili ka pjesën e vet të jashtëzakonshme. Absolutisht. Megjithatë, pjesën e vet kulmore. Jo, njerëzit e zakonshëm e kuptojnë këtë një fyerje ekstra. E thën me një elegancë supreme, por me ndjesinë e përme të njeriu të madh, të atij që Nietzsche e bën fërtele në çdo gërm dhe shkronj të tij. Por pa shmangur edhe artin e artikulimit. Megjithatë, sepse kjo është një shkollë më vete. Profesor, çfarë ndodh konkretisht? Shmangja e librit në plazh. Si çfarë do të thoni jepni juve? Ju shkoni të gjithë. Jo, nuk merr askush. Ju ose kushdo tjetër. Po. Ju lutem. Ne shkojmë pas asaj që na pëlqen të themi. Në ver, njeriu mund të bëjë shumë gjëra, por në ver nuk lexon dot sa në dimër. Asnjëri nga tradita të paktën, sepse kam shumë kohë të mblidhet tek vetja. Në verë nuk ka kohë të mblidhet tek vetja, ka tepër gjallëri. Gjaku rrjedh ndryshe, mendimet rrjedhin ndryshe, aktiviteti është shumë i madh, tonusi po ashtu është shumë i madh, kërkesat janë shumë të larta, shumë gjëra duhen zgjidhur. Mos harro edhe stresi është ngritur, ka vajtur në nivelin e tij më të lartë. Edhe ai është bashkëshoqërues në çdo hap, si ata që janë vrasës të atij entuziazmit që tashun. Sepse entuziazmi nuk ka vetëm këto. Po kur flitet keq, nuk është ta vrasësh atë entuziazëm? Jo. Ke dëshirë të flasë keq edhe në plazh, o flitet keq në plazh, o nuk flitet keq në asnjë vend tjetër. Se lëshohen. Lëshohesh, aty e shlirohesh në të gjitha. Le që zhvishesh dhe je gati të bësh çdo gjë, por zhvishesh edhe nga mendime të tjera. Më pëlqen ky zbërthim i psikologjisë së individit. Çfarë ndodh në këtë periudhë se duket sikur është vetëm ky entuziazëm, kjo gjendje e mirë, por gjitha këto nuk është shoqërohen pas stres, domethënë përkundrazi. Janë vagonat e një treni, ato vijnë pas teje. Funksionojnë zinxhir. Nuk i di, po aty i ke. Aty dhe aty ti mundohesh të shlirohesh me ty. Lufton në çdo kohë, në çdo gjë. Megjithatë është i nevojshëm libri, ti jetë prezent sipas sugjerimit tuaj. Është një nga shërusit më të mëdhenj. Është një terapie në vetvete? Po jo për ata që e mbajnë kot hapur dhe mendin e kanë. Jo për ata që bëjnë selfie me një libër, me një kopertinë. Ai që është i dashuruar. Sigurisht. Në fillim, ai nuk mund të lexojë dot në atë kohë. Ai s'e ka mendjen aty. Ai ose ajo? Po. Mendja është diku tjetër, mund të qarkullojë edhe me telefonin, mund të bëjë gjëra që nuk i ka ndërmend ti bën. Ai është i dashuruar dhe dashurojt nuk lexojnë. Po kryesisht në plazhe apo në pushime të tilla shkojnë kryesisht dashuruarit. Që duhet të jenë më me atë me optimumin e tyre më të lartë. Ata nuk kanë vrasës entuziazm. Ata janë entuziast brenda tyre se zotërojnë antidotin. Zotërojnë atë të kundërtën, shëruesin. Dhe ky shërues është i mrekullueshëm tek njeriu. Derisa ka gjetur ato pika që janë të mëdha. Me gjithë dhe profesor, fakt është që erë pasere, shpitë botuse edhe hedhin le tituj të rinjë, por ndoshta do t'ishte më mirë që të rikëtheni në vëmëndje dhe tituj që janë botuar, që nuk mund të konsiderojnë të vjetër, po që i rikëtheni në vëmëndje si produkt shumë i mirë për t'i asimiluar në plajsh, në me thëmë. Po shumë mirë do ishte. Dhe kjo, sigurisht, është në vëmëndje në të gjithë, por ka një gjë, qiko, të mjerat shtëpi botuse. Mos t'i zem në goj më mirë këto gjera. Të kthehet edhe një herë te libri që mezi ka arritur ta shesi atë aq sa ka shitur. Po themi kështu, sepse un kam atë parimin tim. Në Shqipëri nuk ka botues. Nuk ka, nuk mund të ketë. Në një qytet me 100 shtëpi botuese, në një qytet të vetëm, kaq është Shqipëria. As 3 milion banor nuk jemi këtu. Të mirë ti mbyllim tani. Jo, të mos i mbyllim, ti mbajmë gjallë shqyr që i kemi. Por nuk arrin dot të jenë në atë nivel, në atë stad, them un. Nuk arrin. Sa do që bëhen përpjekje për të dhenë libra të bukur, sa do që bëhen komente, sa do që dhe, për nuk shkojnë do të reklama. Dhe libri para reklama është i vdekur, është i mbaruar. Mund të aqoj një ose dy ose tre vetë që kanë siguruar botimin e ti me parat, që nuk i kanë të gjepit, me parat tjera. Do më thënë, kanë bërë projekte, kanë gjetur mundësi,
dhe e kanë arritur të botojnë librin dhe nuk e kanë vrarë gjepin e tyre, sepse shtëpit botuse janë aq të mjera sa e kanë mendjen të gjepin tyre, se kanë do të mendjen të politikat e mëdha të botimit. Mos haro, kemi pas shumë endra kur kemi filluar këtë punë. Endra të jashtëzakonshme. A pas entuziazëm? O, entuziazëm shumë të madhë. Po në mposhtën antidot. Jo, nuk i fituam dot. Ngelën e heshtje. Lexojnë shqiptarët, profesor, me shifra, me indicje që keni në gjithë këto vite, lexojnë gjatë kësaj periudhe? Në verë, në pushime? U mendoj që jo. Sepse mundohen të vrasin veten me ca shënime që bënë. Veri një re, ka një loj libri tezge që shkon në plash. Ato e në gazetat kryesisht? Kryesisht ka gazeta, ka dhe ndoj një libr, ka dhe ndoj një libr me Barsoleta, ka ndoj një libr me Fjall Kryqe, ka ndoj një, unë të thosha, libri me i mirë për në plash, për mua, është, i dyti është i pari humusve, për mua, Enzo Ferrari, lezoni thënjet perlat të ti, një thënje në ditë, ka që mjaftonë, e ke bërë, e ka bërë atë, ose mërë një trilusa më Tiranë, të famshmin e Maksim Rakipaj të trilusës së madhë italian, i cili i ka prur vargjet me gjuhën e Tiranës, të kënaqesh, të zbërten personalitetet e ditës sot, që nga koha 100 vjetëve më parë, 70 vjetëve më parë, që nga koha e Mussolinit, se bashkohës i ti ka qenë trilusa, e ta sjellësh me gjuhën perlë të Tiranës. Ose në formën e fabulës, ose në formën e poezisë humoristike. Por i ka kthyer një mjeshtër i panjohur, si që është Maksim Rakipaj. Se ka dhe gjuhën. Ose, meri lezoni në plajsh, një histori, vrasje dy fisht e Linda Fejzajt, një botimiri që është uni. Por, unë nuk e i dorë të mëshuarit të marim biografit e letrarizuara, të rinjë të kanë romanë. Po kërësisht juve në konkluzionit duaj bje më falë që nuk lexojnë shqiptarët. Dhe përse e kanë mëndjen gjetëkë. Apo kërësisht, me gjitha të tek tuk, nga postimet që bërë, sigurisht që dhe lexojnë, të merem i vesë. Po ne po marim të një dy kahet të rëndësishëm. Lexojnë apo jo? Të lexojnë do thot që të arrinë 1%. Po nuk arrinë a 0.1% të popullsisë flasë. Ju bëheni logari vetë se sa vinë 0.1% të popullësisë. Se 0.1 lezon tërbota, sigurisht e do ishim të lumë të takishim të shifër. Po të ishte 1%. Do ishte një mrekulli më pas. Do ishte një mrekulli, do valzonim pastaj dhe do kryonim mësirat të mëda. Por ka dhe një diçka, profesor, që e shumë e rëndësishme. Ndo shta kjo ka të bëjmë aspektin e fushës pasaj profesional. Starti një libri ndikon shumë që... Si që ka marrë librin a je dhe ta hedhi aty në cep, se janë zini jetën nuk del do të librin në 10 faqet e para, për shumë. Êshtë një fjallë kryqë dhe ndodhë me disa botime kjo. Që të të mbajtë të rejqër deri në fund, pak të shtoj vullnetin për të lezuar deri në fund, se ka një fillim libri të të mërshëm që... Ka ndë njerë që të zhgënjen që në faqet e para. Ndë të shë edhe diçka tjetër. Të zhgënjen faqet e para dhe ajde gjia fillin, a i smeret më metë libr. Nëse vërtet, kjo ka të bëjë me përkthimin e keq o me botimin e kotë. Se unë kështu e kuptoj. Nuk ka asnjë arsye tjetër të jetë në mes. Ose është një përkthim shumë i keq dhe ka ardhur aty tek ty, ose është një të shkruar jo normal. Do më thënë, nuk është prej shkrimtari, po themi, a i libër. Sepse a i mund tjetë dhe një libër psikologjik i dashur, mund tjetë me ese. Isë mund të marrësh blab të abotoshe, keni dhe ju një filter aty, kam përshqyve. Po sigurisht. Bëni dhe ju vetingë aty, kuptonë, nuk mund të... A i vetingë pa, do të bëjmë vetingë, sepse s'kemi nga jam bajnë. Kështë sakt, në këtë ide dhe ju e për një rekomandim, shiko, sepse në fundit është biznes, komercializm dhe do... Lemerojës një ledzusit, ole, s'po i gjenë fillin. Jo, ka dhe kosë të botimi një libri dhe, po të nëzirë është të tregë në atë loj forme. E di që do të shë. Nuk dhe keni hasur një gjë tjilë, profesor? Jo, unë e kam hasur këtë gjë, dhe është ashtu si thoni jo. Kjo është e vërtet. Por unë do të shë edhe diçka tjetër. Vlerat, ne i dim ku janë. Dhe vlerat, ne i themi qdo ditë, i rekomendojmë janë, Facebook, janë, gjitha ato që kemi ne mundësi të bëjmë. Sepse ne të televizionet nuk shkojmë dotë. Televizionet tona janë televizionet kryesisht të dopta. Kryesisht të dopta. Pse që nga më dopta? Jo, të lutem, nuk e kam unë për televizionin tuaj, se aji ku jam unë tuaj, është... Po unë po them në mardhenje me librin.
Ka një diferencë, do të thoni, nga media, përsa i përket të librit. Ose, ka një dëshirë të marrë që ne ti marim sumumin e mundshëm, edhe librit në mënyrën se si duhet hyjë tek ne, ose në gazeta, ose në rubrikat e ndryshme që japin televizionet, tira. Ka tentativa të mira, sigurisht. Por ama, të rish nga më gjezit në mbrëmje, duke thënë një titull libri, në një lloj televizioni, këtu, atje matan, edhe duke e trumbetuar atë në të gjitha, me të gjitha mundësit, baterit, me të gjitha forcat, duke shtirë në të gjitha anët, ajo është reklam e Mirfield, apo jo. Ajo e qonë, lexuesin që vetë amari. Pse nuk bëhet për çdo libër, sepse duhet paguaj rëndësëm? Do me thënë, duhet të vlej, shiko, darka e emrit në gjuhën popullore quhet buganik. Dhe po që se ti do paguash reklamën ashtu si duhet, një muaj rjesht, për librin, nuk e që do djalin, se vlen më shumë buganiku. Me gjitha të edhe se marin, e letë... Po nuk e marin fare njërë, dhe nuk të shikojnë me sy. Po, titulli bombastik godet në këtë sezon, profesor? Në morin për telekom, titulli bombastik? Unë mendoj që godet, po më shumë nga gjitha duhet godasit televizionit. Jo, nuk kuptove, titulli librit. Jo, televizionit me titullin, sepse e bënd të dashur. Për shumë, duke të një Enver Hoxha, për dit, si thua ti, e mbajnë me njërët e titullin? E mbajnë, se s'kanë si të mos e mbajnë. Pra duhet lakuar, se të familiarizohet. Ti, duke të një, për dit, për shumë, i pathyshmi, i Laura Hillenbrand, ti du të mbashmen, ta thuash 10 herë, të lutem, thua e 10 herë me bete, du të mbashmen? Mirë, mua nuk më rezulton, unë s'pre dëndoj se monitore 24 orë, pas më rezulton që qëngër bërë në... Ka një inflacion titujsh, është e vërtet, ka një inflacion titujsh, po thjesht ideja që... Do ta, merje ti Alaskën, unë kure djova në filim, unë vetë, kure lezova në filim, ati Alaska, mos ka të bej me Alaskën. A të përshypje pata dhe unë. A të përshypje, po unë arrova që mund t'ishtë dhe emri njeri, se nuk vëm vetëm ne emri në drinë, vëm dhe ata Alaskë. Pa. Ja, Alaska, doli si emri. Pse nuk pas kemi ne mundësi që ta vëm drinë emri, apo Valbona, apo Vjosa, e kështë më radhë. Me gjitha të, faktës që personalisht në mbyllje, profesor, qërë do t'i rekomandoje Stelës, pak të në këto botime, dhe qërë do më rekomandonit mua? Ta një mureve se qëfar do të lezoshti, që kur të, nga eksperienca e shkuar në flash. Nga një mendim eksperti, se nuk kemi të fushës. Nga tipi ytë, ti duhet kesh këtë livë. Tipi ytë, sepse ti këto i këthen të gjitha në krijimtarin të ndë të punës. Po. Pra përvecohen, në një farë mënyre. Për juve, unë nuk kam asë një libër të që të japë, po këte unë të adhuroj, e të themë. Mere këtë libër, lezoje, sepse Alaska... Dhe i marë që shie të mirë, në fundë. Alaska do të lërë një shie. Do të rënditesh, po me gjitha të do të fito shumë energi. I duan të rënditjet, ne njërzimi i kove moderne, i duan dhe të rënditjet, herë pas tëre. I duan si lëkundje sismike brënda shpirtit tëre. Pikërisht. E diti që janë lëkundje sismike të shpirtit? Janë një gje e mrekulushme. Po s'kjen ato, po s'kjen ato tërmete të mëdhenjë në shpirtin e njëriu, nuk ka bukuri kjo jetë. Kështu ishe? Tërmeti ma fërsh dëshurje. John Green, profesor, falemderit. Ju lutem. Falemderit shumë. Gjeveri Leqi, botues, i shpis botues e Wege, natyrisht në rekomandimet për këtë verë, është fundi korikut, është gushti për para, njerëzit natyrisht kanë bërzi edhe tyre shumë e vështirë për të marrë një të pakten, minimalisht një, maksimalisht dy, libra me vete, në valigje të tjera. Të pakten, të pakten. Dhe me shpresën se në i moment nuk do mbesi me rëllën siper dhe e bojkotuar në qadër. Por, kryesisht, femrat ledzojnë dhe kjo është e vërtet, apo jo? Po, jam përshumë nga John Green e kam ledzuar Fatin e Ujeta, kështu që ndodhë që ndë një autor është do me thënës për të bërë edhe për zjedhje. Ne kemi sugjuruar shumë autor sot, kështu që ju jeni të lirë të bëni zjedhje më të mirë për të pasur në valigjen tuaj. Shkojmë publicitet në një hapësirë muzikore më vonë dhe vjojmë të e me pjesën tjetër me të thuarin e radhës. Pas pak. Mirë vim në studio, në këtë pjesë tjetër kemi një zonjë të ndëruar në studio, zonjën Vitore Stefa Leka, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, mirë mëgjes, mirë se ju gjeta, përshëndetje gjithë shqiptarët që për në ndjekin, ku do ku janë, me malin e migrantit ju përshëndes, po vinë në gjithë shpi duke osjel përshëndetje dhe këtë mëgjes të bukur ashtu si duhet jetë jeta juaj. Zonja Vitore, falemderit për prezencën studiu, naturisht zonja Vitore Stefa Leka ka një aktivitet uman, një aktivitet të gjatë, nëse lexojmë jetëshkrimin
ajo ka shumë vlerësime, shumë njohje për sa i përket edhe medaljes mirënjohje dhënë nga presidenti, ish presidenti Mojsiu për ndihmën humane, emigrantëve shqiptarë në nevojë për veprimtarinë aktive në mbrojtjen e drejtave të tyre, si dhe shumë veprimtari bamirëse, si këtu, por edhe në Trieste, apo jo. Megjithatë, vini me një botim, zonja Vitore, publicistika që ka vetëm një emërtim kombi, çështje patriotike, më shumë. Ky nuk është libër i parë. Unë kam edhe libra të tjerë, do me the nga 90-ta, në këtë hardcore, kam edhe disa libra të botuar në poezi e në prozë. Por kjo, sa po e thatë fjallëm patriotike, vjen nga geni patriotik që kam në familjen time. Unë jam me bie e martiri demokracisë, Kostaj Stefës, që i shpëtoj jetën 33 Amerikanëve, që e keni ndjekur dhe në film këtu, që ranë atere gabimisht në Belçtë e Elbasanit, babai i shoqëroi gjithkohë derisa ata ikën dhe u pushkatua si filo-amerikan ose nuk e di, për shkak të se u bë gjyqi pa avokat, pa njërën pa tjetër, në moshën 24 vjeç, varoi shkollën në e Fullcit këtu dhe edhe ne vetë se morëm vesh. Di që mamaja, dritë pas të atje ku është, mësusja e popullit Eleni Stefa, ditit në mbledhi të 5 kalamajve dhe në ushqiu me frymën e adhe dashurisë. Gjithkohë jam rritur me këtë fjallën kombë. Që vendose ta bësh të libër? Këtë libër ka pjesë të ndryshme në këtë arkorë, që se cila nga këto pjesë që është aty brenda, ka emocionet e veta që më kanë kam ndirë dhe kam jetuar në këto vite emigracion andej. Pra është një gjë shpirtërore që shprehet brenda këtij libri, apo jo? Nuk është thjesht një libër për numër, por një libër që ka vlera emocionale për ty personalisht. Se cili nga ato publicistika që janë aty, qoftë edhe në një intervist, ka pikrisht atë vlerë që thot ju. Ka emocionet e mija të edhura brenda dhe falenderoj personin që më nxiti, kryeredaktorin e gazetës Rrenjët të diasporës që ka qendër në Romë, zotin Hasan Alijaj, që më nxiti dhe tha çfarë bëm se nuk i mbledh. Ai vetë më ndihmoi, ka mbledhur dhe fotografi të personazheve të ndryshëm që janë jo Dioguardi, Shirli, të ndryshëm që jemi bashkë, që kanë qenë në shtëpinë time, flas gjithmonë në arkun kor. 26 vjetë që jam unë... Pra, lakojnë dhe argumentojnë personajën nga më të ndryshën, me gjitha të, ataj që do të ledzojnë librin, dhe qojnë që ka një lidhjet veçant edhe me Kosovën, me personalitetet Kosovës, dhe besoj, edhe kjo nuk është rastësishme, zonja Vitore. Jo, nuk është rastësishme. Si u thash pak për para, jemi edukuar në atë forum të 5 kalamajt, ashtu si u rritëm, gjithmonë me dashurin e kombit, jo vetëm të Shqipërisë. Dhe kisha digjuar shumë për Kosovën nga mësusja e popullit, mamaja ime, libër të cilën e ka shkrojtur dhe avokati Ilir Malindi, ku e përmend, ku fletë për Kosovën, e përmend edhe maman aty, që kyshi edukonte, kyshi mësonte, a ishe djali sekretarit parë, që rinjën shpiton, ne ishim të persekutuar i flasë për atë kohë, që s'dua ta përmend kur, se unë ideja më progresiste, e shikoj jetën me një sy tjetër, shikoj që t'jemi ne, të gjithë t'jemi ne, pëse duhet t'jemi ju ata? Që që nuk do t'jë rikëthesh, le temi episodeve jo pozitive, letë mos përmën për qojnë progresin për para. Zemër, ata janë ata ku jetoj unë, italianët, falemderit, jena kanë strehuar, po janë ata, ne shqiptarët, jemi ati jemi ne. E njajta gjenë në gjithë diasporën ku janë shqiptarë. Naturisht. Që që këtu në Shqipëri nuk mund të egzistoj me kjo fjalë ne, ata, ju, ne jemi një, ne jemi një kombë, flasë edhe për bashkimin kombëtarë. Në këto forma, si që po betë, përmërësisht të unë ka marë pjesë, që në hapat e para, sa po e zure me gojë dhe dalë të përgjigja, në bashkimin kombëtar, në AKSH, në të gjitha të gjera periudat që kanë kaluar në atë kohë. Po s'ka qenë kjoj që unë jam një veprimtare, qoftë edhe luftës së Kosovës, shkaku që unë për Kosovën, jo vetëm fjallën nxite, edukata që nga ka dhe nëna, si origin e Gjerë Shtefës, e Stërgjyshit, që ka qenë dhe primtar i lidhjes të Prizrenit, apo babaj ka pasur daj Kostandin Kristoforini. Me gjitha të, zonja Vitore, në tërsi, edhe në pjesën e diasporës, do e qenë se keni qenë Itali, do e qenë se një marrë me pjesën e publicistikës, krimtaris, letrare, në i farë mënyre, keni qenë edhe si një stacion për gjithë shkrimtarët në emigracion, letë themi.
Jo, se temi shkrimtar dhe se me popullin shkiptar. Okej, në rregull, dakor. Mirë, dakor. Se kur temi ata 90-të. Mirë, pjesën e Kosovës. E krimtarisë në emigracion në tërësi. E thash dhe po e përsëris. Në 90-të un jam nga të parat. Jam nga ato që një pjesa intelektuale, inteligenca, që çam detin me traget. Pa. Dhe hapi par, atje kuptova për par, se si e ndjeva veten, atje po jepja vlera vargjeve të naimit. Atë që se këshim bërë këtu, dhe të gjithë rilindasve, qa malë, qa dhimje shpirtrore ndjenje, kur ishe jashtë vendit të ndë, kur shikoja shkiptarët, aty të trageti, në atë kote eksodit, edhe ju ndoshta për mosh nuk ju kujtohet, por ka qenë me gjithmen një tragedi, mund të them, tragedi që po vazhdo dhe të shi që i nikin. Dhe rikujtohet, er pasere, kështu që është një episodi një orë. I merja me ajsa kësha mundësi, dhe pse isha emigrante, i merja në shtëpinë time që i mbanja. Me gjithë dhe zënja Vitore, pse s'keni bërë një liber për sistemin e kaluar? Për gjithë vuajtjet? Jo, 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 në asë një mënyrë. Pse nuk e keni mend ati djallit Sejkos, që ka gazetën. Dakur, në rekur, pëse nuk keni refuzuar? Pëse nuk ka kapin edhe bler, edhe bler di fejziu do t'i them. Pëse kapin në mënyrën e tyre, se këshus po betë historie o gërtit keqe, Vitoria. Edhe atërën të kaluarën, historinë e bërja i jashtë. Ska histori të bërë brenda në Shqipëri poplion. Ta shi, po vazhduan të themi ashtu si që përshkrojnë këta aty, thresin njështë. Mi, oke, nërgo, pa i para gjykuar, zënjë, po, ju vetë i keni kaluar. Nuk para gjykuar. E ka paluar. Atere më herë nga popli futi aty e qikosh. E dizë me thënë, ta kalosh detin me fuqi. Kuj ka ata njërës, unë i kam atirë. Në kone Magellanit është kaluar detin me fuqi. Edhe në 90-ën. Mi, ba, janë për cilë, në shumë dokumentarë, në shumë shkrime. Jo më vonë se për para disa mbrëmje, shu përcol dhe dokumentari Ania, gjithë për i pecit. Sa për ta thash pak për para, dhe dzura me goj pikrisht të Sejkon, ke njëf personalisht dhe më njëf personalisht, ke në filimin asaj gazete. Ta shi e i ka përshkrua shumë bukur, si dhe atë e l'Amerika, që jemi ngritur me protest nga kinemajnë e shqiptarës. Se unë jam dhe përfajsuse 36 shoqatave, jam si president e nderi e 36 shoqatave shqiptare arbreshe, me kendër në Rimini, me profesor Alban Krajan, që janë shoqata që janë formuar, që u pa e do bëzdoshme, që në 90-ën të formuar këto, që të shikojmë të ruajim identitetin, emrin tonë si shqiptar që jemi. Lidhja me Kosovën, që se më ngele që kësi pengesh... Po, se e përmundën vë na i ku shkarë, nuk e lëmë. Se ka do me thënë? Unë kam njohur një emigrant, a i ka qenë burim, janë emigrantët e parë, janë motrat e tia në cilësuar cuthë e maleve, është koha kur ka ardhur grupi rrugova atëre që prapje një dvegjir, nuk e njifshim Kosovën, unë u martova me ta. Kam edhe dy fëmi, ka qenë njëri mrekullushëm, them ka qenë se i nuk është me. A i më fliste, ato që kësha digjuar nga mamaja, më fliste me dashurit pa kufishme për Kosovën. Po jeta i mori këshu, ishte një periud që mos cilësojmë njerin të agodisim dhe themi kohë e ati. Sepse si që shojmë këto 25 vjetë kohë e kujtesh, ke po goditet jugu me veriun, ke po shanë, ke po benë. Jemi vetë ne, ose janë vetë njerëzit që... Me jetë, po, vetë njerëzit që e frënë. Që e bjejnë të gjejtë. Zonja Vitori, jeni marrë dhe me poezin? Atjetër, kam tre librat botuar. Po, pse pikrish me poezin? Një loj ndjesie, një loj dashurie e vjetër? Poezia është mbreti shpirtit, për këdo. E si do bësë për mua, e them. Kjo kështë e lindur brenda meje, dhe vetëm e dy fjallë dhe them, që e vogull kam shkrojtu, qofte dhe në pros, kur ka ardhur i ndjeri Luan Qavzesi, kje se arroj sa të vdesë në shkollë sa të vjeqare ku isha unë, ledzonë artimin tim aty, një artim me metafora me gjerat bukra për një person të moshës kje kisha unë, më thriti në stalën e mësuzve, kërkoj, është gazeta pioneri, këte do të abotojmë me një përzëmërsi aty, kishte një eshtë janë salë. Krime të eshtë. Kur erdi mësusja kujdestare, pa e mra këtu, atë ko, dhe se që a i thatë fjallë magjike në vesh, ajo ftyra e ti, ato sytë e bukur, ke përshëndrisin, se si poeti madhë ke ishte, ndryshuan pamje me njerë, dhe unë nuk e di atë fjallë magjike i tha, kjo është e bia ti që ka vrarë gjithë botën. A kush e di që a i tha, uarua poezia, uaruan të gjitha, po di që kërë unë isha në fund të atjet, po caktoheshin nxënësit më të mirë për në mbrëmje qëndrore, dhe unë isha me e mira,
sigurisht nuk më përmendën bri, këto janë përshkatimet e para që unë thash, nuk them kur të kajo kohë, nuk shiloj asnjë të shikojë të kthej kokën mbrapa, se vetëm armiqësi dhe urrejtje do krijohet me njëri tjetrin, gjë që nuk kemi nevojë dhe nuk kemi kohë të merremi dhe t'ia lëmë peshqesh brezave, qoftë edhe juve, që jeni brezi par pas në demokraci. Mos të më tërnen në mes fjallës demokracisë, se po e shodë bëhet, si që duhet. Me gjitha të, kam shqype nuk është botimi fundit. Sigurisht ke jo, kam dy romane në dorë. Që e një duke i punuar. Biografik, po gjithmonë e lesi nga fundi atë, se biografik, sa po thash. Shala kam kohë, duhet fluturoj të rejnë më shpejtë se koha, që të realizoj atë që pëdo zemra, dhe një kosisht me shpirë të themë, mos ndodhi si me në nëntime të ndriturën Eleni Stefa, që në moshën 102 vjeç vdiqë në emigracion, një mësuse disa brezave. Mësusja e karvanit diturisë, kë e ka bërë rrugën për në korqa mësuse të para, me karvan kuajsh ke shkojnjen, dhe unë zdua që rrugën e fundit tjetës të bëja ti, me gjitha, personalisht, zonjë, unë do kishtë, do lexoja me shumë mendje edhe kujtimet e një epoke të errët, nëse do të mund ta quaj kështu. Nuk e di, është një kuriozitet shqiptarët e kanë për gjithë ata që kanë vuajtur krimet e atij sistemi. O Gerti dashur, nuk kemi kohë të jemi syt përpara dhe të fluturoni dhe ju rini atë herë më shpejt se koha që këtë Shqipërinë tonë ta bëjmë ashtu në sinaj do shpirti. Okej, në rregull, dakor, kjo pjesë, po them, duke qenë se si un mund të jem 30% asaj kohe. E kuptova që i ka ulur një, le të themi, një ka ulur shepenin, mirë, e nuk do të kthehesh më asaj historie. Jo, me të drejtë. Kjo më madhe atë shepenin që tha. Sepse shumë zonja janë kthyer me kujtime apo dhe me gjithë vuajtjet që kanë kaluar. Po, zemër, po, e di që influencon të e i breziri që po vjen, kjo se unë do filloj të tregoj, mua së më dhem kjo, sa më dhem kjo tjetra që do digosh. Ato vite, 90-ta, 4 vitet e para, unë prura një nobelist të në Shqipëri, që premtoj shumë, Masrur Rimani, me pashapor shqiptare është. Në ato vite, qupa ime kur erdi në Shqipëri, firmë Gabi, unë i qoja me shpirt për këdo, jo, ja, digoj, motrën. E zuri shiu në rrugë, vajti të kërkon të një bluzë, ishte me i shoqe. Hajde i thaja se është hapur firma, gjeti bluzën me njollën, që unë i kësha mbledhur në shpi që i qonja dhe... Aty u kryua si një loj? U kryua tjetër gje sot, që asë një nuk ujtojt gërti, për atë periudhë për ne, dhe ajo është me madhja, kjo më dhe më shumë, se sa ajo, unë nuk e bërat marat medaljen, apo ato 300 falënderime të ndryshme që kam në shtëpi nga gjithë bota, nga gjithë diaspora, me respekt, deri nga Amerika Largët, deri nga Buenos Aires, nga Alejandro, nuk e di ishte nga ju, a i prifti Nipi Fanolit, kem ka dhe në kurorë në kokë që keni me fotografi. Fra keni takuar edhe shumë personalitete, zonja Vitore, gjatyre viteve, le temi ku esti me hapa të shpejt. Edhe për shkak të misionit. Mirë, faleminderit, ishte kënaqësi. Një kohë që fluturoj, këshu me hapa të shpejt, edhe koha televizive. Ishte kënaqësi që fëtë edhe për këtë prezencë studio, edhe për misionin fisnik që kryen njërë pasere. Unë, po të vëlejojë, do të thoshja një gje. E para të gjendet jemë rrë si përbashkët që Shqipërin, ta kemi ashtu si e duam. Dua të falderoj që këtu, Erjonin. Ka bërë kajtë shumë gjera, ashtu si dhe ju këtu, flamurku që zi, gjithë andej, se unë ka marrë para disa vjetës, vajta nga një derë tjetër andej, dhe ora nuk ishte këshu si e shikoj të ashtë i madhështore. Si e keni bërë ju këshu, këshu do bërë Shqipëria, po të kemi qikë durim. Si po punon e rjoni, që në një ko rekord, ka bërë shumë gjera, pa mërësisht të thua, tu apat, jo, lere më të punoj, qikojmë si do të bëjmë Shqipërin, këndërën e të gjitha. Mire, mire. Unë e falderoj se e njof të ri student atë, besja peshen kje në kone mjaftit. Unë flas me këtë gju, se nuk jam këtu. Dhe kujtoj gjerat e bukra që ata kanë bërë në emigracion. Edhe e shehë e curinë më ndryshe, me një sy ndryshe duke jetuar larkë, me të drejtë. Të falenderojmë shumë që ishëm e në sot, për të prezentuar këtë libër, por edhe për të ndarë eksperiencët e viteve tjetës. Po, dhe unë ju falenderoj shumë dhe ju lutem shumë, ajde një andeja të pjesët tjetër e emigracionit. Direkt komunikim me ata. I Gerti e shumë një orë andeja. Pse jo, jo vetëm. Mirë, falenderit, zonja Vitore. E mbyllim këtu edhe për këtë mëngjes me një hapësirë muzikore, ju shoqëroj stafetën e merr departamenti informacionit në
le të themi, minutazhin e informacionit që nuk pushon kurrë në çdo moment me zhvillimet më të fundit. Ndajemi bashkë. Miro, takofshim nesër.